Të nderuar teleshikues mbi brama dhe mirë se vini në horizontin e sotëm. Sonte në këtë emision un kam të ftuar Epidam Zeqën, Epidam mbi brama dhe mirë se erdhët. Mbi brama dhe faleminderit. Është një djalë i ri, për nga mosha, po jo nga aftësitë, jeton prej vitesh në Angli, atje ka studiuar, është i pranishëm në media tona me shkrimet e tij, me idetë e tij mbi ekonominë, mbi zhvillimin, mbi mënyrën e shfrytëzimit sa më mirë të vlerave të pasurisë sonë kulturore, duke i parë ato si një aset në të ekonomisë sonë kombëtare. Epidamni ka studiuar për marrëdhënien ndërkombëtare në Universitetin St. Andrews në Skoci, më pas vazhdon në studimet e veta master, të nivelit master në London School of Economics për politikat ekonomike të Bashkimit Evropian. Pikërisht. Epidam, në dhe njëherë mirë se erdhe dhe mirë se pranuat ftesën tonë. Ta fillojmë bisedën pa humbur kohë. Unë do të nisë me fushën tuaj, le të themi, të punës, mbasi që keni mbaruar, mbasi që mbaruat shkollën. Prej vitesh ju punoni studiues kërkimor shkencor. Jeni, le të themi, përqendruar në fushat ekonomisë. Si e shikoni, jetoni në Durrës, kuptimin familje ju e jeton në Durrës, pavarësi se ju jetoni jashtë, dhe dashje pa dashje vini dhe e shikoni realitetin tonë. Si e perceptoni ekonominë tonë dhe cilat janë, le të themi, potencialet ose shanset e saj për të ardhmen? Si mendoni ju që duhet ishin? Shumë faleminderit për pyetjen. Pikë së pari më lejoni të falenderoj edhe herë që më ftuan në këtë emision. Më pëlqen shumë fakti që Durrësi e ka akoma një televizor dhe që përpiqet për të çojë ide të reja dhe përpiqet të ngrejë vlera qytetit Durrësi, që në fakt është qyteti kryesor i Shqipërisë, që ka qenë historikisht. Mund të bëj një saksim të vogël. Prindërit e mi nuk jetojnë më në Durrës. Ato kanë lëvizur prej vitesh në Tiranë. Unë ku viti takoj rrinë Tiranë, po vjedhe në Durrës. Në Durrës rruj shok shumë të rëndësishëm të fëmirisë, që janë njerëz shumë të pastër dhe shumë inteligentë. Dhe shof që ka ndryshim për shumë interesante midis dursakve dhe tiranësve, duke qenë që kam jetuar edhe në Tiranë. Dhe shof që ka një lloj humanizmi dursaku që në një farë mënyrë mund t'i këtë hikur tiranësit. Unë jam krenar që jam dursak, këte e kam thënë gjithmonë, jo vetëm kur lëvizat në Tiranë, po edhe kur lëvizat jashtë shtetit. Dhe kjo ka lidhje se mos edhe me emrin tim, se ku shpjegoj emrin, shpjegoj edhe historinë e Durrësit. Dëshmimet fort që jeni nga Durrësi nuk besoj se do të kishte. Pikrisht. Dhe është shumë interesante emri, sepse sa do unë largohem nga Shqipëria, emri gjithmonë më rikthen në vend. Dhe nga janë nuk i shpëtoj dot. Jam i lumtur që nuk i shpëtoj dot, po prap nuk i shpëtoj dot. Edhe një saksim tjetër të vogël, kam edhe një profilizim për marrëdhënien ndërkombëtare, dhe do doja të shtoja që profilizimi për ekonominë nuk është ekonomi puro, po është një ekonomi, si thua, politike dhe umane më e gjerë se sa modelet e thjeshta ekonomike që kanë rolin e tyre, por nuk duhet të jenë aq përcaktuese sa janë për mendimin tim. Një pyetje shumë interesante që më bëhet për ekonominë. Unë kam kohë që ndjek ekonominë shqiptare. Gjithmonë më ka bërë përshtypje. Kur isha në Skoci, unë u profilizova për ekonomitë postkomuniste, që më pas e vazhdova edhe në London School of Economics. Dhe sidomos para komunizmit, gjatë komunizmit, dhe në ekonominë centralizume të modelit. Centralizume, ku shteti ishte pronari vetëm. Edhe tranzicionin post-komunist, që është një nga periudat më interesante që ka produar, do të thënë, një veprimtari shumë të lartë, do të thënë, librash, artikujsh, të ndryshëm, kur ka pjesën e vetë edhe Shqipëria, por për fartë keqë, që unë vërë e duke mësuar, duke në fakt kërkuar dhe studiuar për këto tema, nuk ka vëmendjen e duhur Shqipëria.
Dhe për këtë rast edhe unë temat e diplomës për shumë ishin gjitha për Shqipërinë. Nuk ishë pëtosha dot edhe njëherë. Dhe kam një njëri, jo vetëm që e kam jetuar tranzicionin, po duke studiuar i kupton më gjërë dhe që fa ka ndodhe. Si e percepton tranzicionin ton? Është i njëjtë me tranzicionin i gjithë vendeve tjera të lindjes në... Sa i përket pjesës ekonomike të paktën? Po, është tranzicion i egër. Është i vetmi që ndoshta mas shteteve ish Jugoslave për shkak të luftës, është tranzicioni më i egër. I egër në faktin se reformat u bën shumë shpejt dhe ishin shumë tërthore. Do të thënë ndryshimet ishin me një shpejtësi marramendse dhe shkatrimi ishte Po aq marramendës. Ishte i pa dëgjuar ndonjëherë, nuk ishte ndodhur në një situatë, jo lufte, po paqe, që GDP-ja e një vendi bitte me 45%. GDP-ja është prodhimi brendshëm bruto, do të thënë PBB-ja. Me 45%. Se ne shkatruam gjithë industri që kishim. Gjithsesi, përtej kësaj periudhe të vështirë që kuptohet, sot nuk është më e njëjta panoramë me fillimin e viteve 90. Por në themel vendi ynë ka disa, le të themi, resurse të mëdha. Mund të jetë fakti që ne jemi vend bregdetar, pra në një mënyrë apo në një tjetër është deti. Kemi dhe deti lehtëson marrëdhëniet me vendet e tjera dhe dashi pa dashi dhe tregtia bëhet pjesë ose përfaqësohet me si një resurs më vete. Kemi edhe kulturën tonë që na vjen nga fakti që jemi një nga vendet më të vjetra dhe një nga popujt më të vjetër të Ballkanit. Këto tre resurse mund të ketë edhe 13 të tjera, por këto tre resurse ne kemi ditur ti risjellim, kemi ditur ti përdorim apo mësojmë ti përdorim ashtu si duhet në funksion të progresit. Qëse e sojmë historinë, jemi shumë mbrapa. Përmendet detin që ka një vlerë veçanë, se deti është fakt qytetërim, është shkëmbim idesh, kombesh, madhërash, është gjithë shka. Pa detin nuk do kishim kombin shqiptarë si e kemi. Do ishim i popull tjetër, nuk do ishim si jemi sot. Edhe kombi jon, historia jon, shkrimtarë tonë do ishim ndryshim. Deti, tashi, një deti Adriatik që është kryesori dhe prafërsia me perandorit kryesore, europiane, si që është perandoria romake dhe bizantine, dhe pozicioni, do të thënë, shumë i rëndësishëm e Durrësit, midis kësaj rrugë kryesore, bën që Durrësi antik të ishte qyteti më i rëndësishëm i Adriatikut. Kjo ka i rëndësi veçanë, sepse deti, tregtia, krijua një mishmash. Kuptimin e mirë të fjalës besoj. Kuptimin gjithmonë mishmash është gjithmonë pozitiv. Nuk ka kombe të pastra. Do të thënë teoritë raciste kanë vdekur me zbulimin e gjenetikës. Do të thënë ne mund të kemi, do të thënë gjak, do të thënë çfarë do lloj, do të thënë komësie që kanë kaluar, do të thënë mund të ke pas ushtar romak, do të thënë ushtar turq, do të thënë grek, do të thënë ajo ka, do të thënë, si të keqen pozitivitetin e vetë, si çdo gjë. Unë jam i mendimit që mishmasi, si sa quajtëm, është gjithmonë pozitiv. Gjithmonë duhet ketë një larmi idesh, një larmi individesh, një larmi, do të thënë, arkitektur është rasti, do të thënë, si mund të ishte një botë me përnjëjtën arkitektur. Durrësi kam përshtypjen në shembull i mirë në këtë drejtim, sepse vetvetiu Durrësi duke qenë aq i vjetër sa është, duke pas parasysh edhe historinë e zhvillimit vet, ka qenë pjesë e zotërimeve të ndryshme, përfaqëson një zhvillim kulturor, historik, qoftë edhe në arkitekturë, siç e përmendët ju, dhe që fare mirë mund të jetë element shumë i fortë në zhvillimin e vet në të ardhmen. Patjetër, ne i kemi gjitha elementet të cilëve arkitekturë ndryshme. Do të thotë më pak s'kemi barok, se gjithsesi ai ishte zhvillim i Europës veriore, po neoklasicizmin ne kemi. Art Deco ne kemi, ish vila Zogut, në majtë të kodrës Durrësit. Do në thënë, kemi shumë arkitektura komuniste. Për shumë sot përkallohet e Palati Kulturës, një arkitektur moderniste, se nuk ka arkitektur komuniste.
ajo ishte një arkitekturë moderniste. Para fabrikatet, ato kanë vënë në vetë, për shumën lagjet e stadiumi, janë gjitha para fabrikate. Pa ma, ato kanë japën vlerë qytetit për mendimin tim. Bulevardi me vilat me stil italian neoklasik, të ndërtuar nga tregtarët shqiptar, ato japin një pamje, do të thënë, mezetare dhe shumë europiane Durrësit, që nuk e kanë qytetet tjera, për shumë. Shumë pak qytete shqiptare kanë. Gjithçka që ju thatë, nuk do të kishte kuptim. Po. Nëse njeriu nuk i vënë ata në shfrytëzim të rritjes së cilësisë së jetës vetë, të rritjes së të ardhurave, të rritjes të fuqizimit, të ekonomisë vetë. Apo e bëjmë ne këtë? Një pyetje shumë e thjeshtë, sa është metri katror për shtëpit rreth rrotull amfiteatrit të Durrësit? A është më e lartë se sa te vogël? Jo. Pse? Në Romë, shpita për Koloseu, ja më shtrejnë të që unë të plesh. Ate e këtu ka një problem. Pse kjo vepër manitëse arkitekturore që të rëgonë, fakt është simboli me i qarë që rëndësin që ka pas Durrësi. Mos harrojmë, mund jetojnë Londër. Londër nuk ka amfiteatrë romak. Ishte qytet shumë i rëndësishëm romak, por nuk ka amfiteatrë. Durrësi e ka. Atëherë, pse ky amfiteatër nuk shton vlerat e shtëpive rreth për qark? Pse nuk i bën ato më të shtrenjta? Tu ka një problem, nuk pa e shfrytëzon mirë. Nuk shfrytëzohet mirë amfiteatri këtë rast. Nuk shfrytëzohet mirë amfiteatri edhe do të ose le të themi amfiteatri është njëri, po mund të jenë Durrësi ka plot rotonda. E drejtë. Rotonda, do të thënë, gjithsesi nuk janë se janë çmime të lira me ble, po gjithsesi ato do kishin një lloj vlere ndryshme nga një pjesë tjetër e qytetit. Dhe kjo do rriste edhe për kujdesin e banorëve që jetonin këto pallate, që të kujdesni më shumë për këto vepra. Për shembull, dihet që ka fondacione që fokusohen në restaurimin e këtyre objekteve, si objekteve arkeologjike, si atyre fetare. Për shembull, në Egjipt, rikonstruksioni një xhamie rigjalloron gjithë zonën. Dhe biles ka fondacione që fokuson vetëm të restaurimi këtyre objekteve dhe në atë mënyrë përmisojnë gjithë lagjen. Këto janë koncepte, do në thënë, shumë të rëndësishme që ne duhet të shfrytëzojmë, sidomos për amfiteatrën. Unë, gjithë familja ime, si thush, është marë në një mënyrë se tjetër me amfiteatrën dhe unë jam rritë në atë amfiteatrën, do në thënë, kam lozur, ditë çdo gurë, do thënë, kam familjeri shumë bukur, kujtime shumë bukur, dhe ku e shof gjendjen, parësisht se tash është ndriçuar, nuk mjafton. Duhet diçka më substanciale. Dhe fokusimi në këto, për shembull, objekte në Durrës, i shtov vlerë Durrësit, i shtov vlerë Shqipërisë. Kam përshtypjen që në këtë nuk po arrim të bëjmë, të lidhim vlerën me artefaktin. Po. Donë, ku qëndron mungesa? Pse ne nuk lidhim atë që kemi me atë që duhet na sjell kjo që kemi, sepse përndryshe nuk do ta dimë as vlerën asaj që kemi, nëse nuk na sjellni të ardhur. Për fat keq është ignoranca. Po më keq se sa ignoranca është që dursakët nuk e prekin. Nuk është amfiteatri, më që po e marrim për shumë, ose termat nuk e di gati. Shumë pak veta e dinë që ka terma rëmaka, ato janë kualitetet më të lartë, që është një absurditet. Bile së më pash për këthimin që kishën bo për termat... Të mos i hymë asaj bisende. Në anglisht për turistat ishin the spa. Spa është koncepti modern i termave rëmaka. Si është hamami, sa hamami në fakt, otoman është për jëndësie termave rëmaka. Do thënë, është për njëta kulturë. Po nuk mund quhet dot spa, se turisti, shef spa thot, është biznes privat, po në fakt ajo është shumë më tepër se aq. Që të fokusohem, dursakët ose shqiptarët ose turistët e hujt do të prekin, do të jenë gjithmonë prezent. Do të thënë amfiteatri, duke qenë që është edhe pak i futur, shumë veta, për shumë marrën bulevardin për poshtë, nuk e djatës. Ndoshta mungon një lloj strategjie
promovimi? Patjetër. Se mund, fare mirë ato, mund të bëheshin pjesë e totales se promovimi Durrësit. Tani, me thënë drejtën, jo se Durrësi promovohet shumë, po gjithsesi, për aq sa promovohet, mund të ishte edhe kultura pjesë e këtij promocioni. Patjetër, dhe ka pas iniciativa pozitive, për shumë festivali filmit, që bëhet edhe te Pallati i Kulturës, po edhe te Amfiteatri Veror, ajo është pozitive. Sëpse, por ama tërheq diçka. Po, edhe bëhen edhe në Kolose, bëhen koncerte të jashtëzakonshme. Problemi është që gjendja e amfiteatrit është shumë e rëndë. Do thënë, kemi afreska që po shkatërrohen. Akoma nuk kanë vazhduar gërmimet. Ka ndërtesa abuzive. Kjo është e palejueshme. Unë nuk e se jam arkeolog, po unë vinë nga familje arkeologësh. Edhe e ndjej, do thënë, ndjej një dhimbje të madhe dhe dua thjeshta përmend pak, do më thënë, lagjën e të Romake që ne e shkatruam. Du të ndërpres pak. Ju për nga edukimi jeni, po të zhveshim terminologji nga shtesat, jeni ekonomist? Jo vetëm. Jo vetëm, pra, dhe unë thash, po të zhveshim nga shtesat, jeni ekonomist. Dhe në fund funit, juve në qëfar do lëgjë që bëni, pëse është edhe në natyrën e njëriut. Njëri u thiqet nga fitimi. Po. Durrësi është ky që është dhe ka këtë kulturë që ka dhe ka këto vlerat veta dhe ka këto dëshmit vetat kulturore. Ama, njëri u thiqet nga fitimi. Kjo është një teori. Si mund ta balancojmë, kjo është e vetmi teori. Teoria e fitimit e ka shtyr njeriu përpara që nga dita 1 dhe vazhdon ta shtyj, nuk ka teori tjetër. Por është njëri, më fal, bëj pyetje, është njeriu edhe altruist? Qëse është vetëm për fitim, ka altruizëm bot? Është në funksion të fitimit. Gjithmonë? Gjithmonë. Si mund t'ja gjejmë në balancën, do më në që njeriu edhe të fitoj, pra edhe të jetoj, se nërëshë nuk dhe jetonte, por atë vlerë që ka prej shekuish e shekuish, ta runte edhe ta t'ja trashgonte të ardhmes. Durrësi është dëshmi e vlerave që ka, por në zhvillimin e vetë këto vitet e funit, një pjesë të këtyre vlerave edhe i ka dëmtu rrugës, një pjesë mirë nështë. Ka një balancë këtu, duhet gjetë ku që ndronë, kush mund t'ishte? Interesante. Raportin midis në këtë rast arkeologjisme që jemi vend arkeologjik, dhe zhvillimit gjithnjë është negativ. Jo vetëm në Durrës, edhe në Londër, po edhe në qytetet tjera. Mos harrojmë se Europa duke si e vjetër gjitha, për gjitha është ndërtu shekullin 19-18. Parësi se neoklasicizmi duke si jam më të vjetra, ka normale rënoja arkeologjike shumë të lashta, po arkitekturën e jere është edhe fasad. E kuptoj. Tashi, raporti është negativ, por ama është edhe interesante, sepse zhvillimi është i domosdoshëm. Nga herë është i domosdoshëm dhe se pengon dot. Dhe se pengon dot, se sidomos janë interesa që nuk pengon dot. Dhe gjithsesi zhvillimi, për mendimin tim, është pozitiv. Unë isha në San Francisco, në Kaliforni. Te plazhi më kryesor, aty kishte një impiant nafte. Tashi, impianti nafte nuk prishte detën, po e kisha aty. Po ishte aty. Ato nuk i kanë thënë jo bizneset. San Francisco kishte i pallat tre kaç, përsa i pallat 20 kaç, përsa i pallat 10 kaç, dhe nuk pysnin, ato i kështën thamë po bizneset. Londra i ka thamë po bizneset. Roma nuk i ka thamë po. Parisi nuk i ka thamë po. Për na edhe vujnë. Kurse Londra është një, ka një shpërthim ndërtimi, është nga lloj-lloj ndryshme, dhe kjo është pozitive. Për na gjithë Europa do të vinë Londra. Nuk ka më tërheqje, nuk tërheqë më Parisi. Parisi tërheqë për turizm, nuk tërheqë për biznes. Prandaj është domosdoshme dhe Durrësi shumë mirë që është zhvilluar. Por ama, duhen ruajtur vlerat arkeologjike. Pse? Sepse kjo është vlerë qytetit dhe duke i shtu vlerë qytetit, si te ti që gjithë duhen fitim, fitojnë gjithë. Fitojnë gjithë. Në qoftë se rritet turizmi. Fiton jo vetëm shitësi që shet suvenire, por fiton personi që ka një pronë, zënë një shtëpi, ai jep me qira turistit. A shqiptarët vetë, a e shetë, fiton gjithë qytetit. Win-win,
kjo është që të fitojnë gjithë. Mm-hmm. Fitimi gjithmonë normalisht është personal, por ka edhe një fitim kolektiv. Dhe duhen disa rregulla kolektive që të fitojnë gjithë, se përndryshe humin gjithë. Dhe ky është rreziku i madh. Që edhe i kanosë dursë të gjithë Shqipërisë. Mm-hmm. Si mund balancim, ndoshta fjala balancim nuk është saktë këtë mes, po le të themi cili mund të ishte roli i shtetit, sepse shteti përfaqëson këtë të gjithën përkundrejt rregullimit të iniciativës së biznesit, që ne ta kiqim këtë biznes që kemi, pse ta kemi akoma dhe më të mirë, akoma dhe më të zhvilluar, por ama me disa rregulla. Po, shumë interesante si pyetje. Do të marrim parasysh që biznesi ka interesat e veta. Dhe shteti ka interesat e veta. Interesat e shtetit është e popullit që bën pjesë edhe biznesi. Kjo nuk duhet të harruar. Absolutisht. Do thënë, shteti asnjëherë nuk duhet ta luftojë biznesin. Mm-hmm. Por ama, interesat e biznesit dhe të shtetit nuk duhet të jenë të njëjta. Se këtu krijohet krimi. Interesat e shtetit duhet të jenë mbi biznesin, por gjithmonë duke parë parasysh biznesin, po edhe popullin e thjesht. Njëherë që të krijohet një rregullim të këtyre marrëdhënieve, që mos t'jenë barabarta, po t'jenë jo barabarta, se nuk është për njëta një biznes dhe shtetë. Atëherë mund si dhe zhvillimi cilësor, sidomos për shumë në ruetjen, jo vetëm të objekteve, po të gjithë zhvillimit. Zhvillimi duhet ketë një koherencë. Parësisht se përmena faktin që San Francisco është shkall-shkall, bad hip. Është koherent në faktin që është shkall-shkall. Është koherent. Rrugët, ato për shumë që e ka dhe Durrësi, Durrësi i ri më shumë se sa i vjetri, është sistemi Greek, grid, mm-hmm. që është sistemi dhe me rrugë paralele. Dhe drejtë. Dhe Durrësi është nga qytetet e vetme shqiptare, Tirana nuk e ka. Nuk e ka. Përveç blokut, dhe ajo është të më vonë. Durrësi e ka sepse vjen nga historia pasur antiteket e Durrësit dhe janë rritur për të njëjtat konture. Dhe kjo është pasuri. Por, kjo nuk është vazhduar. Atëherë duhet vazhduar. Do të thënë, gjithmonë urbanistika kërkon një lloj koherence. Po ama nuk mund të arrihet dot pa ndihmën e biznesit, sepse sidomos ne që kemi një shtet të dobët, qose biznesi shkon kundra hum shteti, duke hum shteti hum popullin këtë rast. Qytetari thjesht, biles po vere re diçka. Këto së vite janë shkatruar gjitha hapësirat publike. Por ama ka një ndryshim çuditshëm fakt, që nuk është vetëm rast shqiptar. E vetme hapësirë publike që investohet janë rrugët. Rrugët është e vetme hapësirë publike që jo vetëm investohet, por është investuar dhe aty është fokusi. Rrugët. Problemi është që jo gjithë popullsia janë shofera. Jo gjithë popullsia janë shofera. Popullsia janë edhe pleqt. Që e duam një park të vogël. E duam një hapësirë, më shifsha rotondën sot se duke ardhur doshë me rikujtuese më shumë nga Durrësi, është qytet fantastik në fakt. Rotonda nuk e prek dot. Ti e shef rotondën, por nuk shko dot poshtë. Janë ca shkallë të vogla. Se mos krijohet gjithë perimetrit, krijohet me shkallë që edhe tulesh në një formë mënyrë. Kam përshtypjen mund të jetë edhe i gabuar. Kam përshtypjen është çështje jo strategjish të vogla, por është çështje strategjie e madhe e cila i përmbledh dhe i bashkërendon dhe i koordinon gjitha këto lëvizjet e vogla brenda për brenda. Pra le të themi rrugën me lulishtën, me hapësirën, me monumentin, me gjithçka. E kemi apo na mungon? Apo do ta gjejmë rrugës? Jo, është një pyetje shumë e drejtë. Ku vinë turistët tani në Durrës, shkojnë te amfiteatri, shumë pak shkojnë te rotonda. Sepse nuk reklamohet si një tur integruar. Integruar. Se turisti nuk është se i di gjitha nga një qytet që s'ka qenë në njërë. Marim rasin që vjen dikush për herë të parë në Durrës. Pikrisht. Dhe gjithmonë duhet reklamuar. Biles edhe biletën, ku blen biletën për amfiteatrin, se mos tjetë edhe çmimi rotondës, se mos tjetë edhe çmimi termave publike, se mos tjetë gjitha integruar, do thënë kalat, muret, do thënë si muret
bizantine, sheku i dytë, sheku i gjashtë, po edhe sheku i 16 turke, që kanë në rëndësinë e vetë. Ne dashi pa dashi u bën disa minuta që bisedojmë për turizmin. Për turizmin flitet shumë, po për të bërë, bëhet vetëm për detin. Pra ajo që du të themë është që normalisht pavarësisht se ne flasim gjithë vitin për turizmin, ama turizm kemi vetëm 2 muaj në vit. Pra turizmi te ne fillon dhe përfundon me diellin, fillon dhe përfundon me detin, ndërkohë që pjesa tjetër mbetet e pa shfrytzuar. Duhet mungon rivlerësimi, mungon krijimi hapësirave, mungon promovimi, duhet ndërthur gjithë këto lloj, le të themi, asetesh turistike, se në vetvete ato secila përfaqëson një aset më vete, ndoshta duhen bashkuar, mund edhe të mos bashkohen dot, po duhen afruar disi. Ndaloj pak të dete, Durrësi ka dete më të mirë në Shqipëri. Është detë i rehatshëm, jo i loshëm si detë i jugut. Parësisht se bukuria është mirë, është çështje po. Për rëra, që ka veti shëruese, dhe ideja që ti mund futesh në detë dhe të vazhdosh në pafundësi, to kanë vlera shumë të mëdha. Dhe Durrësi, problemi i Durrësit është që sezoni turistik nuk është veror, nuk është as 3 muaj, është 1 muaj gjysë. Kjo është korriku gushti deri diku po. Kjo është e pa në gjurmë parë. Unë do marr shembullin e Barcelonës, nuk po krahasoj Durrësin me Barcelonën, ëh. Po Barcelona në 90-ën kishte po njëjtin problem që si Durrësi. Vishin turistët vetëm verë. Këto doshin, domethënë, le të themi turist gjithë vitin. Gjithë vitin. Si mund të arrihet kjo? Nga janë kemi turizmin kulturor, që është shumë i rëndësishëm. Por mos harrojmë që është edhe turizmi i biznesit. Po. Konferencave. Barcelona është kjo që është, do të them, si destinacion turizmi, për shkak se është fokusuar shumë te konferencat, te panahiret, Durrësi nuk ka më panahiret të rëndësishme që tërheqen. Kjo duhet adresuar. Do të thënë, është gjithçka që mund bëhet. Le të themi Durrësi i ka humbur pak ai identiteti që mund të ketë pas dikur si qendër ndërlidhëse, si qendër si hub. Shumë interesante se Durrësi lehtësisht mund të cilësohet si kërthiza e Ballkanit. Duke qenë qyteti i parë rëndësishëm në Adriatikun lindor, po edhe perëndimor, dhe si porta hyrëse e Ballkanit dhe si porti që bashkonte dy perandoritë. Dhe më pas u bë kërthiza e kombit shqiptar. Mos harrojmë që influenca e Ismail Qemali nuk erdhi kot më Durrës. Patjetër. Prinz Vidi nuk u caktua kot më Durrës. Do të thënë këto janë fakte të pamohueshme. Do të thënë ka qytete të rëndësishme në Shqipëri, si Vlora, do të thënë Shkodra, tani më Tirana, po Durrësi është diçka tjetër. Do të them Skënderbeu gjithmonë do të Durrësin. Parësisht se sa arriti do të t'ia merrte vendikësit. Po Durrësi jo vetëm që ka produar intelektual, shkrimtar, detar. Se historia e Durrësit me detën dhe tregtia ka një lidhje shumë veçantë, le të them. Po vilat për shkakun parësisht se themi janë italiane, ato i kanë ndërtuar tregtarë shqiptar. Që të regon një emancipim të madhë tregtarëve, dhe më thënë që kanë uhtuar, kanë parë nga bota, si dhe mos nga Venediku, por, si dhe mos mas pushtimit otoman, pati një lloj disbalance. Venediku normali ishte perandori detare. Detare. Kusi perandori otoman e ishte toksore. Kjo është një ndryshim i madh si është me për shembull perandoria angleze që është detare me perandorinë ruse ose gjermane që janë toksore. Ka shumë studime që tregojnë që ka ndryshime në emancipim, do të thënë fuqitë detare janë gjithmonë më të hapura, më kozmopolite se sa ato toksore. Pavarësisht se perandoria otomane në fillimet e veta ishte shumë e hapur. Dhe ishte perandori moderne. U bë më konservatore mës shekullit 17, 18, 19 që arriti dhe kulmin. Por këto zhvilluan qytete tjera të Shqipërisë dhe jo qytete për shumë si Durrësi. Dhe Durrësi humbi në kurrizë të Kavajës.
nga humbja e Durrësit emigroi truri mas pushtimit. Tregtarë, familje të rëndësishme që shkuan në Venecia, shkuan në Napoli. Po kjo ishte një humbje për qytetërimin e Durrësit. Dhe për fat keq, duhet të them që fillojnë otomanë, Durrësi u kthye në një qytet. Historikisht ka fakti që Durrësi është zvogëlu shumë. U zvogëlua shumë dhe nuk pati atë rëndësinë historike. Pavarësisht që është shumë e rëndësishme theksohet fakti se është i vetmi qytet antik në Shqipëri që është akoma i gjatë. Po që jeton. Apolloni nuk ka më qytet. Mirë. A Bylisi. Kjo lloj Amantia. Kjo lloj pikërisht ky fakt që Durrësi ka mbijetu dhe ka jetu. Po. Mund të jetë le të themi ajo çfarë ne do të na jap besim që mund të do të ndryshojnë gjërat. Mund të do të përmirësohen se ndryshimi gjithmonë gjërat kanë ndryshuar, po mund të do të përmirësohen. Ka Durrësi mundësi që të kthehet ndoshta të bëhet pikërisht ajo kërthiza siç e përkufizuat dhe ju? Po. Unë jam në mendimin që po. Shpresa desë e fundit. Mi mirë, e kuptohet. Unë nuk jam gjithmonë optimist, po unë jam si thuhet probabilist. Probabiliteti që Durrësi të rikthehet shkëlqimi më parë se më shumë i madh. Sepse duhet të punojmë pak. Duhet të punojmë patjetër, po parësisht se kemi shkatruar shumë, ka akoma shumë pasuri. Patan dhe kjo nuk duhet na heqë shpresën. Fakti që ka një lloj ndërgjegjësimi ndaj shkatrimeve është pozitive. Se do të thonë qytetarët në atë mënyrë edhe mund të emancipohen. Arrin ta shfaqin, do të themi. Çelësi është që të njihet një gjithë vlerat e Durrësit. Për shembull, përmendë rolin e shtetit. Një mungesë totale që unë me keqardhje shoh në Durrës është mungesa statujave të historisë antike dursake. Dhe janë emra shumë të rëndësishëm që fare thjesht e tërheqin turistën. Shumë thjesht biles. Kemi luftën e Cezarit me Pompejun të Shkëmbë Kavajës. Po. Nuk ka si plak për kujtimore. Kjo rrezik më mirë din italianët sikur është bërë lufta se ç'dim ne këtu mbesoj. Kur them ne kam parasysh po, përgjithësimin e si familje ne kemi ditur, unë më mend mami dhe babi që ku kam qenë shumë i vogël, ma kanë gjithmonë më ka kujtuar. Tani pikpyetja është, po dhe një përkujtimore, një statuë, diçka. Jo vetëm vinë turistët, po rritet në vlerat e shpive të golemit. A ka kjo rëndësi? Pikërisht, nështë a ky veprim që mund tjetë i vogël në vetvete, po ka një ndikim në gjithë zonën. Anastazi, prandori Romak, ka lindur në Durrës, Ciceroni, ka shkuar edhe për Durrësin, ka jetu në Durrës. Do thënë, të janë pashmangshme, muret kryesore Durrësit, ato të mlaje që janë ndërtuar nga Justiniani. Prandori që ndërtoi, si thosh, Stambollin Bizantin. Do të thënë, këto janë emra shumë të rëndësishëm që ti ngullojnë direkte. Për shembull, unë kam punuar për agjenci ndryshme turizmi në Londër si part-time gjithmonë. Po që reprezentoja për 3-4 ditë ku kishte kështu konferenca kryesore. Dhe unë shisja kulturën shqiptare. Edhe gjeta, do të thënë, arkeologjin, detin, malet, gjitha. Që ose unë dhe kisha thënë që statuja e Cezarit, jam te i sigurt që më shumë veta do vishin. Se këto janë emra universal, sidomos për botën perëndimore. Sepse, ja thuj kinezin, nuk ka vlerë për kinezin. Ja thuj italianit, ka shumë vlerë. Ja thuj spanjollët, francezët, anglezët, amerikanit. Vlera është, dhe fakti që këto nuk janë bërë, të regon që ne nuk dim historinë tonë. Të regon që shumë pak veta e din që ka pas betejën e Cezarit me Pompejën atë. Dhe kjo është për të ardhur keqë. Dhe kjo më vjen shumë gjinaf. Dhe mboj qeve që po e diskutojmë këtu, unë edhe herë nuk jam arkeolog, po vi nga familje. Jo, nuk është, pastaj pasionin për historinë. Ne nuk do të hyjmë bisedave në detaje shkencore arkeologjike. Ka diçka, pasionin. Ai fakt duhet njihet. Ai fakt duhet përdoret. Po. Pastaj është historia, nuk mund të mohohet historia. Historia duhet rinjohur. Duke rinjohur historia, ky qytet e ka ardhmën e bardhë, si thotë.
Dhe duke pas Durrësi e ka gjithë Shqipëria për mendimin tim. Ju folët, unë prekëm detin dhe ju thatë që është një element shumë i rëndësishëm i mënyrës, i rrugës, i formës e zhvillimit të qytetit Durrësit. Dhe Durrësi me detin lidh një pjesë të mirë të ekonomisë vetë. Lidh qoftë transportin, lidh qoftë atë pjesë të turizmit që ka të bëjë me turizmin e Rërës dhe të detit. Këto sektorët ekonomisë, a janë këto, le të themi, sektorët që kanë potencialin më të madh për të zhvilluar, apo qyteti duhet ta shohë të ardhmen e vet edhe më gjerë? Duhet ne të profilizohemi diku, të ndërtojmë një lloj quajmë master plan, mund ta quajmë çfarëdo lloj, pa rëndësi ka emri. Por duhet të profilizohet qyteti diku, pra duhet të mendojmë ne për të ardhmen tonë që në këtë drejtim ne mund të marrim maksimumin e mundshëm, ndërkohë që në këtë drejtimin tjetër jo. Pa. Apo duhet të ecim shumë interesante. Jo, shumë interesante pyetje. Nuk jam dakord që Durrësi të jetë vetëm qytet turistik. Kjo i ul blerat Durrësit. Do nuk është, për shembull, pse u zhvillu, pse Durrësi u zhvillu? Epidamni, Dyrahu dhe Durrësi sotshëm. Pse u zhvilluan këto qytete? Shkak portet. Porti zhvilloi qytetin. Apo jo? Tani, është e çuditshme që porti, pavarësisht se ka disa dursak që punojnë në port, nuk kontribuon për qytetin. Dhe kjo është një absurditet. Unë po flisem me një shokun tim, dursak, dhe po e diskutoja këtë problemin e portit Durrësit. Do thënë, një pjesë të ardhur nga porti Durrësit. Ja, vërteta është. Duhet të argjohen për qytetin e Durrësit. Nuk mund t'i shkojnë ekonomisë kombëtare. Nuk mund t'i shkojnë dot shtetit. Vetë vetiu dhe Durrësi pjesë e ekonomisë kombëtare është kjo më mirë se sa këtu. Pikërisht, po Durrësi ka nevojë për investime të mëdha. Dhe është qytet shumë i rëndësishëm, do të thënë ka nevojë për investime më të mëdha se sa mund të përballojë për shkakun buxhetet lokale. Buxhetet lokale ose shtetërore, për shkakun shteti, gjithë lekët i shkojnë shtetit. Shteti nuk do t'i japë për lëmosh ty, që hajde merret ti boje. Është detyrim, ne meritojmë qytetarë durrësak. Porti Selanikut jep një pjesë konsiderueshme, se nuk dua edhe se këto statistika të sjellë. Shifrat nuk janë të rëndësishme, po parimisht gati 1/3 e të ardhura nga porti Selanikut, nga më të lehtë, le të themi, i kalon bashkisë Selaniku dhe Selaniku është një nga qytetet më të bukura greke. Do thënë dhe çdo gjë është bërë re, se me që përmenën Selanikun, Selaniku ka shkatrua dhe më shumë se Durrësi. Pa ma mahet më mirë, se pse marrën edhe të ardhurën nga porte. Nuk mund dahet dot qyteti Durrësi nga porte. Ato janë një gjë. Kultura peshkimit, më fakt. E këtu duhet ndalemi pak, pa. Sepse është, peshkimi është nga ata sektorë që është çike ekstensiv nga mënyra e zhvillimit. Punson shumë njerëz. Pavarësisht se ndoshta fitimi mund mos jetë në nivele të mëdha, po punson shumë njerëz. Pra është i prekshëm për njerëzit, është i prekshëm për qytetin. Dhe kuptohet, pavarësisht nivelit, pavarësisht sasisë, Durrësi ka flotën më të madhe të peshkimit dhe le të themi Durrësi, pavarësisht se nuk është qyteti, po janë njerëzit zë sasinë më të madhe të peshkut dhe peshku që ne konsumojmë është bërë nga Durrësi. Duhet ne ta le të themi ta mbajmë, duhet ne ta zhvillojmë këtë industri peshkimit, duhet ne ta ndihmojmë sepse industria peshkimit është me fakt në gjithë Evropën subvencionohet. Ndoshta jo me fjalën subvencionim se kanë filluar me heq këtë terminologji, po ndihmohet. Subvencionimi është gjë pozitive, nuk është aq negative sa mendohet. Sa ç'duket. Subvencionimi mori një emër negativ, sidomos gjatë tranzicionit, meqenëse subvencionimi ishte absurd, po subvencionimi vetvete tregon mbështetje, tregon strategji, tregon edhe humanizëm, se subvencionimi është solidaritet, që ndihmon. Pse është e nevojshme ndihmohet peshkimi? Flota peshkimit është shumë e rëndësishme. Sidomos për kulturën e vendit, jo vetëm për të ardhurat e peshkatarëve që meritojnë jetë më të mirë, se është punë shumë intensive. Babi im kam punuar peshkatar për 2 vjet, ku ishte në universitet dhe gjithmonë tregon edhe bukurinë e punës, por edhe lodhin e punës. Dhe meritojnë mjete më të mira,
teknika më të mira, po edhe treg më të gjerë. Treg më të gjerë, në Durrës nuk ka shumë pak restorante peshku. Mirë, këtu nuk bëhet fjalë vetëm për Durrësin. Pra, kur ne flasim për treg, le të themi tregu shihet në të gjithë hapësirën e vet. Patjetër. Jo, duhet që jo vetëm të shitet peshku, do të thënë në Shqipëri, po edhe të eksportohet, është normale. Peshku shqiptar është shqiptar, do të thënë. Peshku i urave tona, le të themi, i urave tona. Është eksportuar, mund të eksportohet, dhe fitimet janë të mëdha, do të thënë se gjithsesi peshku krahasim me mishin është më i shtrenjtë. Duke qenë që do të thënë ka edhe më është më intensive, do të thënë korja e peshkut. Po duhet një lloj mbështetje në këtë rast ti the subvencionim, por duke parë gjendjen aktuale do të thënë sektorit të peshkimit substanciale. Do të thënë duhet një hov i madh. Dhe ajo do ishte shumë pozitive, sidomos edhe për ndryshimin e shijeve shqiptarëve. Që të kalohet për shumë, nuk jam kundër mishit, se mishi, se mos mishi jonë është shumë i mirë dhe organik. Pa ma duhet që të konsumohet më shumë peshku se mos mbregdet. Dhe shumë e keqardhje që sidomos Durrës konsumohet, po për shumë në Vlorë, ti është shumë e vështirë gjesh peshk në bregdet dhe hamisht. Dhe hamisht qingjë në Vlorë. Tu të rëgon një mungesën e kulturës peshkimit dhe normale lekturisë. Ndoshta për këtë arsye ne fokusuam peshkimin. Nuk është negative blekturia. Jo, absolutisht, po për këtë arsye ne fokusuam peshkimin tek Durrësi, sepse e vërteta është që vendi jon ka edhe qytete të tjera që janë qytete bregdetare. Por nuk kanë këtë le të themi këtë prani të madhe të peshkimit. Pra Durrësi është një lloj si Vlora, si Lezhë, si Saranda, por këto qytete nuk kanë këtë peshkim, këtë lloj flote, këtë lloj pranie peshkime. Për shembull, peshkimit. Unë kam parë në përbot që është një treg qëndësishëm, që vinë anijet, vinë njerëzit, i merr me çmime të mira, domethënë ekziston. Po si mirë mbahet? Domethënë si reklamohet? Jo, në kushtet e sepse peshkimi është nga ato lloj profesione që njeriu e bën me dorë. Po. Dhe bëhet edhe i çik, le të themi, formë prezantuese e qytetit, bëhet një lloj mënyre identifikimi e qytetit, sepse peshkimi shihet. Po. Don njerëzit e shohin flotën e peshkimit të ankoruar në port. Shohin peshkatarët që hynë që dalin peshkun që ngarkohet dhe që shkarkohet. Ne na mungon ajo merkata e peshkut që nuk e kemi. Ku pse mos ta kemi? Nuk e di. Ja, unë jam shumë i sigurt që po ta kishim turisti që do vitë në Shqipëri do shkote direkt aty. Të rreq jashtëzakonisht shumë. Po do thënë se mos me që u kapëm te porti që ka dhe peshkimin me bashkin një çështje të fundit, do thënë që duhet të fokusohen që ka lidhje me portin. Është si transportohen më pas. Porti është porta e virusit. Dashje pa dashje lidhen. Po si do lidhesh me gjithë Shqipërinë, me rajonin, me botën. Do të thënë, si do bëhet kjo lidhje? Një është rrugore. Dhe deri diku e kemi të pranueshme. Infrastruktura është përmirësuar, por pa ka probleme apo jo. Mirë. Por gjithsesi është eficiente, ka transport. Por ama një nga do të thënë problemet më mëdha që ka ekonomia shqiptare, parasisht se duket sikur nuk është problem. Janë ekurrullat. Ekurrulla është në një gjendje të mjerueshme. Dhe kjo për diçka që gjithë populli shqiptar, çështë e drejta, punoi për ndërtimin e këtij sistemi ekurrullor, që është një fjalë shumë e bukur, domethënë udha e ekurt, kundër udhës asfaltit, domethënë në këtë aspekt, është një mangësi shumë e madhe. Dhe nuk po them që të lidhet gjithë Shqipëria me absolutisht jo, ndoshta po. Por ama tre linja kyçe, sidomos porti Durrësit duhet lidhet me Ekurrull, me Shkodrën, dhe mas Shkodrës lidhet me
Përtej le të themi vendet e Jugoslavisë, sepse nga aty lidhesh me gjithë Europën. Dhe kjo është për të ardhur keq që Bashkimi Evropian për shumë ka investuar që të integrohen më mirë kurrullat e ish Bashkimit Sovjetik, por nuk ka dhënë asnjë fond për shumë për a nuk ka dhënë, nuk kemi ditë me tërheq fondin në çështje tjetër. Po, e vërteta është që nuk ka pas investimin në kurrullat shqiptare. Tjetër është e detyrueshme që Shqipëria të lidhet me kurrullat me Maqedoninë dhe më pas me Selanikun. Që të rindërtohet rruga Egnatia, një që s'po e bëjmë rrugën Egnatia me rrugë. Ta bëjmë. Dhe që komshit ton jugor, grekët, kam përvërcuan rrugën Egnatia, që tojnë fillon nga Igumenica në Selanik, që është një gënjeshtër e madhe. Nuk i vej faj atyre më shumë se sa i vej faj neve shqiptarëve. Sepse e vërtetë është që rruga Egnatia ka filluar në Durrës. Dhe këto fakte janë pamohueshme. Në qoftë se nuk e lidhim dot me rrugë, atëherë ta lidhim me kurrullat, që është e shtrenjtë, është investim afatgjat. Por është fitim për urës. Por ama garanton zhvillimin, do të thënë, qëndrueshëm jo vetëm të ekonomisë, por edhe zhvillimin qëndrueshëm që tetë për mendimin tim. Ne jetojmë në këtë botë që jetojmë. Po. Në kushtet ku bota po bëhet gjithnjë më e vogël, pavarësisht se shumë e madhe. Njerëzit komunikojnë shumë më mirë, shumë më shpesh. Bizneset komunikojnë shumë më mirë dhe shumë më shpesh me njëri tjetrin. Tregtia po i ul kufit deri diku. Pra, ne po integrohemi. Jo se po zhdukemi si shtete, po ne po integrohemi. Dhe aq më tepër që ne ngjojmë përditë dëshirën e madhe që ka vendi jonë të integrohet në Bashkimin Evropian, që është një element i këtij integrimi të përgjithshëm, se jo domosdoshmërisht vetëm integrimi në Bashkimin Evropian ekziston, po mund të ketë integrime në forma nga më të ndryshmet dhe në rrugë nga më të ndryshmet. Por ajo çfarë duhet të them është sepse ky integrim a na bën mirë ne? Pra, ka ende veta pozitive, por a kanë do janë negative dhe nuk e di, po bëj pytje mas pytje. Qëfar duhet bëjmë ne që të përfitojmë më shumë se sa të humbim? Pa. Integrimi ka anë negative dhe pozitive. Për mendimin tim ka më shumë anë pozitive. Sepse integrimi kryon mishmashin që e përmendëm më parë, që është jetësor për Shqipërinë. Më pas, ekziston në ekonomi teoria konvergjencës ekonomike. Duke integruar me shtetet më të pasura, arrihet, do të thënë që quhet në ekonomi catch-up growth, që okay. Ti arrin ti kapësh, do të thënë nëse ti le të themi mund zhvillohesh në një hap më të shpejtë se sa më të shpejtë normale, sepse po bënë marrëdhënie me shtetet Italinë që më kemi varfra, ti nuk merr teknologjinë e re, ti nuk merr praktikat e re të menaxhimit, për shkak se përmend në biznesin, biznesi shqiptar vun nga një mungesë gati kronike totale të teknikave të menaxhimit. Do të thënë, mos më thën pastaj që edhe punëtorët pagohen me vënesë, ose mirë, këto janë çështje, këto janë çështje tjera, po rrim të menaxhimit. Po rrim të menaxhimit. Do thënë, integrimi për mendimin tim është i domosdoshëm, dhe integrimi duhet të jetë me botën, do të thënë, të madhe kryesore që kemi për rreth. Dhe kjo është Bashkimi Evropian. Tani, problemi që ne kemi me Bashkimin Evropian është që nuk është vetëm integrim politik, ekonomik, që deri në farë, do të thënë, mase janë arritur. Po ka një mungesë të integrimit kulturor. Nuk njihen shumë veprat e shqiptarëve në shtetit. Ndoshta me i përjashtim veçanë që është Ismail Kadare. Do të thënë, duhet më shumë, ne kemi më vlera që në një mërë, ne duhet të shesim. Ne duhet shesim dhe vetën mirë. Jemi ne ata që duhet të integrohemi me Bashkimin Evropian dhe në një mënyrë jemi ne ata që duhet të prezentohemi. Po, dhe sidomos ku kemi një farë lloj ndrojtje ose edhe një oponencë të butë nga vendet caktuara të Bashkimit Evropian, ne duhet përpiqemi dje fishin. Dhe kjo është e mundur.
Shqipëria vendin në Europë ka. Po ama. Në Europë ka caktuar Zoti, besoj po thuj. Ama duhet ta ketë edhe vendin për mendimin tim në Federatën Evropiane që tashmë po krijohet. Se deri tani ka që është quasi federatë, se është tamam si federatë për shkakun Amerikës, Rusia. Po shifet një në forcim të këtij të integrimit në BE dhe për mendimin tim Shqipëria është domosdoshme që të futet jo vetëm se shumica diasporë shqiptare ku janë pikërisht ande nuk janë në Rusi, nuk janë në Afrikë, nuk janë në Amerikën Latine, janë në Europë. Atëherë, duke u integruar, a bashkojmë edhe ne popullin shqiptar? Po. Duke i integruar, a përfitojmë ne nga përvojat e mira edhe nga dhima ekonomike e birës? Po. Normale që ka humbje, do të thënë, përsa nuk mund të bësh dhe çfarë duash. Ose ka kontrole, do të thënë, janë disa aspekte negative. Me gjithatë, sepse çdo gjë është, le të themi, ka të mira dhe të këqija të veta. Ka anët pozitive dhe ka anët negative. Ama, por, për aq kohë sa, siç thatë dhe ju, anët pozitive janë më shumë, atëherë duhet fokusohemi. Jo vetëm fokusohemi, unë shoh që, parësi se ka një lloj përpjekje, duhet të jetë shumë herë më e fuqishme. Dhe është rëndësishme që shqiptarët të dinë, edhe dursake që kanë ikur nga Durrësi, nga klasa ime, shumë shok klasi e tojnë Itali, për shumë. Europa nuk është që ne po udhtojmë si turista për 3 muaj. Nuk është kjo ëndra europiane. Ëndra europiane është që ku nuk gjen punë venin tat, ti me drejta plota mund të shkosh punosh në Itali, Spanjë, Francë, Gjermani. Ky është sistemi Schengenit. Le të themi ti je qytetar evropian. Me drejta plota dhe shijosh liritë e të qenurit qytetar evropian. Dhe për ndimin tim, to liri janë aq fjallë anglisht beneficial, do më dhënë, aq mira, të mira brenda. Sa ne duhet luftojme, do e mos që ti arrim këto. Epidam, unë nuk do gjej fjallë më të mirë për të mbyllë, me këtë që thejti, ne duhet luftojme shumë që ti arrim këto, sepse të mirat janë të mëdhaja. Unë të falenderoj për bisedën. Faleminderit juve. Ishte pak e gjatë. Ne prekëm disa tema, e fillum që me historinë e qytetit dhe e përfundum me integrimin, pra e fillum shumë herët dhe e përfundum shumë vonë, por besoj se kishte pozitivitet brenda dhe unë kam dëshirë që kur ju të vini prapë në Durrës, të vini prapë në emision. Me kënaqësi më të madhe, shumë faleminderit dhe duhet ta stresoj faktin që çdo gjë është e mundur, po duhet të jemi bashkë, duhet ta njohim historinë tonë dhe duhet kërkojmë drejtat tona me ngulm. Atëherë edhe një herë faleminderit Epidam dhe të nderuar teleshikues, le ta mbyllim këtu emisionin Horizont për sonte. Natën e mirë dhe miropafshim.